qarë për vjerën dhe vjerën e saj, ndërkohë që ajo është vetë karantinuar tashmë për 14 ditë në kuadrin e masave që ajo do të marrin për të mos të përhapur këtë virus edhe tek personat e tjerë, tek stafit apo tek qytetarët e ndryshëm, pasi siç dihet, ajo është specialiste dhe ka punë me qytetarët, ka punë me specialistët, ka punë me noterët, me avokatët që paraqiten pranë këtij institucioni dhe në këtë mënyrë është parë e udhës që ajo të vetë karantinohet të pavarësisht se ende nuk kanë dalë rezultatet e analizave të saj, por është konfirmuar që prej ditës së shtunës që dy prej familjarëve të saj, pra vjerit e vjera, janë tashmë të konfirmuar me COVID-19. Në këtë kuadër, pra të gjithë punonjësit e kadastrës së Durrësit tashmë janë të alarmuar pasi kanë patur kontakte me këtë punonjëse në ditët në vazhdimësi, pra, por po presim edhe ata që të bëjnë analizat e tyre, të bëjnë tampone për të parë nëse janë të prekur me COVID-19 apo jo. Ndërkohë që një rallë e gjatë do dhe tashmë në kadastrin e Durrësit pasi mungesë të kësaj specialiste ende nuk është bërë ai zëvendësimi i saj me një punonjëse tjetër dhe në këtë parë në këndvështrim ka rallë të gjata në hipotekën në kadastrën e qytetit të Durrësit, atje ku tashmë paniku dhe frika mbizotrojnë mbi gjithçka. Po ndërkohë si shërbehet në këto sportele, a janë të pajisura me maska punonjësit e sportelit të kadastrës me doreza, si rregullohet radha në këtë institucion dhe nuk bëhet fjalë vetëm për sot, por si ka qenë në ditët e mëparshme kur kjo punonjëse ishte ende në punë? Në fakt, aty janë marrë ato masa cilësare, si që mund të merret në për çdo institucion, por vetëm me maska apo dhe doreza, kjo nuk është mënyra më e mirë për ta parandaluar, pasi duhet të tjetër ai distancimi social që në shumicën e rasteve për hir të së vërtetës edhe në institucione shtetërore nuk është e kemi hasur. Pra qytetarët tashmë ditët e fundit, siç e kam thënë edhe për lidhjet e mëparshme për gjatë këtyre ditëve të fundit, duket sikur ka një neglizhim të masave ndaj COVID-19 dhe kjo po na rezulton fatale këtu në qytetin e Durrësit, pasi siç dihet një vatë gjigante aktive kemi në qytetin e Durrësit, që është fatoneria në zonën e plazhit, po tashmë kemi të bëjmë edhe me një vatë tjetër infeksioni, siç është ajo e kadastrës së Durrësit. Tashmë po bëjnë me dije punojnë se kësaj kadastrës se të gjithë janë larguar dhe po dalin për jashtë, pra në ambjentet e këtij institucioni, pasi kanë frikë dhe nuk mund të punojnë në kushtet të tjera, në kushtet e panikut. Jo vetëm qytetarët tashmë janë urdhëruar që ata që kërkojnë të marrin shërbimin janë urdhëruar që të dalin në ambjentet e këtij institucioni, por edhe vetë punojnësit tashmë kanë dalë jashtë. Besoj se duhet e para dhe minimale të bëhet disinfektimi i institucionit edhe më pas edhe analizat e punojnësve, të cilët në varësi të kontakteve që kanë patur me punojnësin e sportelit duhet edhe ata të vetë karantinohen. A kemi informacion nëse ajo jetonte në të njëjtën shtëpi me vjerin edhe vjerën apo jetonin në shtëpi të ndryshme? Në fakt jetonin në të njëjtën shtëpi, siç më konfirmoi burime konfidenciale, le të them se nuk janë burime zyrtare, por deri në këtë moment ajo nuk ka rezultuar pozitive, pasi tashmë është marrë tamponi analizave, pasi prindrit vjerë dhe vjerën falni, ndodhen tashmë të prekur me COVID-19 dhe sipas të njëjtave burime, jo zyrtare rifektoi, ata ndodhen tashmë në spital për mjekim më të specializuar për trajtimin mjekëtor më të specializuar. Të falenderoj Lonida për informacionin që solle, sigurisht do të lidhemi edhe më vonë për të mësuar më tej për gjurmimin e rasteve të tjera, zinxhirin e kontakteve të punonjës, po gjithashtu edhe të prindërve të burrit të saj. Për momentin ndahemi, së bashku miropafshim. Të ndëruar të rishikues, ne ishim me gazetarin tonë Lonida Musaj, i cili na e informoi për një situatë me të vërtet alarmante, është çuar deri dhe situatë paniku në kadastrën e Durrësit, ku punojësit e kadastrës kanë dalë në obor dhe nuk pranojnë më të punojnë, e po ashtu kanë lërguar e kanë zirë dhe qytetarët të cilët sot kishin formuar një radhë të gjatë në sportel, kjo për shkak të lajmit se vjeri dhe vjera e një punojse të sportelit, një specialiste të sportelit të kadastrës kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 dhe janë shtruar në spital. Detyrimisht edhe nusja e tyre ka filluar vetë karantinimin edhe ka bërë analizat të parat, pra testi i parë i ka dalë negativ.